nana me 2000 thon beba me cus langoj në mal dvram për shkatum me një 10 metra prej ty në njeri pa kokë pe grenat, ave një tjetëri me thik dhe ato pamjet kum hy në granatim të obris për shkak se Likovci o pak manal si obri atje ishte këshin marë sërb dhe në stop bombardojshin. Hera e parë në Kosovë vesha këmishën antiplum dhe hyna, që shtojnë këta, si këta ushtarë në afër tokës dhe i gjirova ato pamjet. Kur u ktheva në Prishtinë, ato pamjet i dërgova shumë shpejt, se në televizione ju pak keni relax, kurse na në agjencion është një fjalë, shpejt i gjiron, por edhe ma shpejt duhesh me qu lajmin. Ai lajm shkoj dhe boni bum botror, për shkak se shumë jo të ndihshëm njerëz edhe bota në fëmi. Dhe mas asaj, erdhë misioni i Vokerit. Misioni i Vokerit, na e dim, për thomë gjenerata, ju nuk e dini, ju në konë gjipat e portokalt, dhe na i kena qujtë erdhën gjipat e portokalt, se kanë qenë ashtu e kanë pasë gjyren, dhe aty pak populli, hera e parë është në histori, thomë histori, mas luftës dytë botërore, që po hynë, do më thonë, po hynë OSB-ja një organizatë botërore, evropiane, si do një ta qënë po hynë në Kosovë. Ajo është një farë letësimi, edhe që ata nuk ishën e armatim, po ishte një farë letësimi për popullin si dikush hyni nga jashtë, beson që do të nëndihmoj. Qëka është e vërteta, ata nëndihmun, se ma ndihim, mas asaj, u bo ajë të regim shumë i madhë, se në nuk mujë me nda atë të regim për e Reçakut, për shumë së mujë me nda se ka qenë të regimi që e pruni Vokeri në Kosovë, dhe Vokeri, kur arë në Kosovë atër me misionin, ishin për cjellje, mishikue, kuka, gjujtje, luftime, sa do këdoj ju në enë, kanë livizne për Kosovë. Dhe këndodhe ja jo, ma ndej, një ditë ma heret, shkumna në Reçak, dhe disa luftime, për na nuk kena mujtë mu afruhe derin e të Reçaku, edhe si është distanca të 2-3 km, por u afrum shtimle, edhe kena dasht me filmuhe. Unë më kujtohet si sot me një kodër për shokë gjipat e portokalt, duke vëzhgue se qka pëndodhë në Reçak, dhe ato ishme disa gazetarë, me mu edhe ato ishte Visar Kryziu, fotografi e EPIS, dhe nga ty, fillun plumat me na flitru ka koka dhe na largun ose be, ata për sigurin t'ju largoni. Por të nesërme në mëngjes, unë shkova me Visarin, shumë heret këna shkua, ora 6:07, u afrum shtimle dhe nuk pëndëgjojmë, edhim pluma, nuk pëndëgjojmë asve, atër u afrum dhere në Reçak,